Unë i kisha thënë ati, se ti je lider i thyrë, me akte që ti ke krye, në zgjedhjet e 2017, ti nuk bëhesh dot lider. Provoje, unë do bëj gjithçka, por je i thyrë, se nuk vriten, nuk u dilet në prit bashkëpunëtorve, në rësirë dhe i gjurën, një nga një i ekzekuton politikisht, se s'pëlqejnë ty. Po t'i jesh burë, u thue, do t'u heqë, do bëj këte, po dhe ato s'bëhen.